Prodhojmë afër gjysmë milioni fidanët. Sot kemi 40 hektarë hapësirë serat. Janë dikun 60 lloje të luleve. Një fitim i mirë për mos me shku në mërgim. Tu ju falënderu e bashkëshortes e cila ka qenë insistuese për këtë punë ta prodhojmë fidanët e specit dhe domateve. Ma vonë shkum duke i rritur edhe tash prodhojmë edhe fidanët e luleve. Përafërsisht tash prodhojmë afër gjysmë milioni fidanët gjitha, lule, spec, domate, tranguj e këtu. Në vitin 2009 na kemi fillue me një serë një are, të cilën e kemi improvizu vetë dhe e kemi maru vetë dhe ja kemi fillu me punu.